Du shaj falimderimi, po le ta qënë na në Serbi, le ta cilë dhe janë Kosovë. Po këthejmë ja për të politike, për një pytje tjetër, pak ma interesant. Sa i manë premtimet, Luta? Për shumë kërë thotë këmë të bledi shka, i manë premtimet, Mike, se këta zakonisht, veç premtujnë dhe nuk realizujnë politika në ta. Sa është realizujnë premtimet tua? 99%. Po, 1% ju, a? Ndotë, shumë e vogële. A? Shumë e vogële. Sa është i mirë, Luta, për shumë në bakshishe ose në dhërata? Ta shpjafru me festës 8 marsit, keshëm Valentini. Jem modest, kështu nuk shkëmbejmë shumë dhurata, po në i dhurat modeste e vogël. Cila është dhurata e fundit që ke pranu? Për ditëlindja ma shumë. Po? Dita që numës, të 8 marsit duke besën. Jo. Qfar dhurata të bje ma shumë Luta? Lula, qka se këta lëtë gëjën poqe? Lula. Ti shkom me të vendu, si kësha thonë vuhe sëne, po. Se marë gjuhë, vlo, pëse marë gjuhë duke më përqafime. Po? Ti jo e ti i Gjakovës Sibur. Një gjilani lë. Daj parfum në i herë. Lula ma shumë. Lule. Përqafime, po. Kapa. Dhuratat ma të mire i kam shpe, 4 fëmijë. Për dit linje dhe fëmijë një këni po. Se thonë dhuratat. Dhe 4 dit linje. 4 dit linje. Luta është edhe haqji? Po, me fej. Edhe unë jam gruja haqjis. Bu, gruja haqjis. Atë ka thonë herë më të blu, më të dumë bulesë ose të qka. Ja, nuk më ka kushtu asë një herë. Po, anë e si, ka thonë është mirë me vënu, se këta... Një herë kemë shku bashkë. Kemë shku bashkë kësë vetë. Po, a? Definitivisht. Do shtë atje detyromë. Unë e kom kryu e da... Po, atë të mumblu, kështë Po, definitivisht. E lemo në një vend si Meka që është e shajtë, ku janë regullat strikte, do të më mbullu edhe janë regullat strikte se si do të mësijel. A më veç a kje më mbullu edhe 4 vjekmi, më më zmejkë mbullizë. Jo, mbullizë, e ta është... E është vendimi imi. Ta është që është... Së përzirë, kërë të vrejtë. Ja, interpretimeve, se është që është e interpretimeve, edhe varë që është njëre e njën besimin e shprej edhe praktikon. Na jemi pak, shqiptarët e kemi, natërën, besojmë Zotë, është besimi tonë, e kom kry edhe umrën, si pjesë e kësaj ceremonie, e lusë Zotë me pas mundësime shku edhe me miken, edhe është pjesë e traditisë, unë e kom vetë familjare, pak a shumë. Për këndër që jam i Karakdakut, Karakdaku është konvertu në Islam, gjatë zakonë është vonë, shumë vonë. Për mes me thonë shumë vonë, është regjoni i fundit, që ka fillu, e ka absorbu edhe e ka pranu dhe ka fillu me praktiku, po. Për praktiku, po, unë e kam tradit familjarë, është që e kem pjesë besimin në Zotë dhe në dhe e kem amanet në shpe, amanet në familje.